Përshëndetje, sot jemi në një tjetër stil videoje që anon më shumë nga ana e stërvitjes dhe intensitetit dhe motivimit. Megjithatë ato që kam për të thënë nga ana informative, do t'i them tani në fillim, kemi punuar gjoks e supe, po mund të kombinohen bashk. Ushtrimet e përzierje kanë bërë të parat, për ato që kapin më shumë muskuj në një lëvizje të vetme, setet e parë kanë qenë më të rëndët dhe pushimet më të gjata. Me kalimin e stërvitjes, kemi qenë duke rritur përsëritjet dhe gjithashtu duke ulur peshën. Siç mund ta kuptoni, ushtrimet e izoluara kanë qenë ato që kanë edhe përsëritjet më të larta, midis 10-s dhe 14-s dhe peshën më të ulët sigurisht, ama jo më të lehtë, kam qenë gjatë gjithë kohës në intensitetin tim maksimal. Kam alteruar një ushtrim supe, një ushtrim gjoks deri në fund të stërvitjes. Shpresoj të duket interesante të merrni informacione dhe gjëra me vlerë ose qoftë edhe motivim për të vazhduar javën me intensitet maksimal dhe për të marrë më të mirën nga vetja juaj. Hipini videos një like ose subscribe nëse ju pëlqen, duke qenë se ndihmon shumë kanalin të rritet dhe duke qenë se nuk ka asnjë benefit tjetër. Ju falenderoj që më ndiqni dhe bashkë do shihemi në videon tjetër.
I could show you.